Në mes të të rinjëve që janë shfrytëzues të rrjeteve sociale, kohët të fundit janë aktuale disa videolojra me përmbajtje dhe mesazhe kontroverse, të cilat shpesh sugjerojnë procedurat e rrezikshme për jetë dhe veprime vetvrasëse. Për këtë arsye, sektori për punë të mbrendshme TOF apelon deri tek prindërit që kanë fëmijë të mitur, kryesisht të moshës prej 10 deri në 15 vjet, të kenë kujdes të veçantë se si dhe për çfarë i përdorin telefonat e tyre celular, para së gjithash çfarë videolojra luajnë gjatë përdorimit të tyre. Sektori për punë të mbrendshme TOF gjithashtu apelon deri tek prindërit dhe arsimtarët në përshkolla që drejt për drejt tua bëjnë media adoleshentëve për këtë dukuri, si dhe për pasojat negative që sjell përdorimi i teknologjisë nga ana e të miturve pa mbikëqyrje të prindërve apo kujdestarëve. Ndërkaq të rinjëve ju bëhet thirrje që të kenë kujdes si dhe me cilin i shpërndajnë të dhënat e tyre personale, fotografit, videoklipet dhe gjërat të ngjajshme. Kjo për shkak se të gjitha të dhënat e shpërndara personale në rrjetet sociale më vonë mund që në mënyra të ndryshme të keq përdoren nga persona të pandërgjegjshëm dhe qëllim keq, porosisin nga policia.